Jemi rikthyer në studio dashurmiqë dhe po flasim pikërisht për koncertin recital më të fundit që do të kemi mundësi të ndjekim në qytetin e Tiranës. Rinia dhe fuqia e dashurisë. Gaqo Apostoli and Friends. Si të duket si ide? Më pëlqen gjithë kompozimi i posterit, po më pëlqen dhe më intrigon shumë edhe titulli. Rinia dhe fuqia e dashurisë. Ndërkohë do të jetë me pjesëmarrjen fantastike të Irma Libohovës, Armando Klogjeri dhe Emi Bog. Do drejtues artistik do të jetë Lambert Jorganxhi, skenari dhe moderimi Silvana Braçe. Një le të themi ikonë ekranit shqiptar. Do të jemi sigurisht me të gjitha detajet për të folur për këtë le të themi koncert recital në studio me Gaqo Apostoli. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Mirë se erdhët. Si, na thoni pak si erdhi ideja e realizimit të këtij recitali. Dim që do zhvillohet në datë 14 korrik, pra ditën e njëjtë, në orën 20 pranë amfiteatrit të liçenit apo jo. Ideja është e vazhdueshme. Dhe ky është koncerti i dytë recital që organizojmë bashkë me Lambertin. Ka mjaft rrisi nga koncerti i parë. Është një kombinim i këngëve shqiptare, italiane, angleze, po, dhe një bashkim emra si e tatë juve këtu, këta janë të gjithë këngëtarë të mëdhenjë, mjeshtra sporti, mjeshtra të mëdhenjë me fjallë të këngës, dhe unë jam pa titull fare në këtë lloj muzike, por jam autodidakt, si të kështu. Do më një emritur me muzikën. Me gjithë dhe duket sigur keni gjithë një emruas të përbashkës të këtu i referohem edhe pak e Lambert Jorganxhiu. Duket sigur është bashkëpunimi dytë dhe duket që po funksiononi shumë mirë. Keni gjithë gjuhën edhe... Lambert është djallë fantastik, shumë i talentuar. Është dinasti Jorganxhish me i fjallë. Unë është jeshtë jam korçarë. Kam suar babajt këndoj. Në këtë sens edhe jam rritur pra në rrugës së Bilbilave, ku ishte në rrugën e Bilbilave, ishte Gaqo Çako. Zënë Apostoli, për ju thatë që kjo është koncerti dytë recitali juaj, po ndryshën nga i pari, ju thatë që kjo do të ketë rrisi. Kush është rrisia? Rrisia është kompozimi i repertorit? Në lojnë e këngve që janë, kryesisht janë gjitha këngë të reja, që i këndojmë, kërse i kemi bërë ne të gjitha, do personalisht do të thoja që këtu kemi dhe një këngë të re, që këtë prindi im qjellor, që është një bashkëpunim me Lambertin. Unë kam bërë poezin edhe kemi bashkëpunuar dhe për idejnë e muzikës, por Lamberti ka kompozuar dhe ka orkestruar muzikën. Po flasë për vete, por do këndoj dhe një këngë, dhe të nëzirë nga heshtja, që është të shmatrazoj jetën një grua. Është një këngë Gazmend Mullajt, poezia është e imja. Gazmendi me mua ka fituar shumë të parë, me tjerë ka fituar të dytë e poshtë. Shku që ka qenë këngë e parë, fituse me fjallë, në koncertin e pranverës së fundit, dhe më thëmë 91-in, edhe unë bëllë koncerti pranverës, së më vazhdojnë të më bafë. Këta i balade shumë të bukur, që aty në e këndoj Eduard Jubani, por që ditërisht nuk jepet. Në fakt, Zotë Apostoli, referuar pak edhe punës që ju keni bërë për para, qofë si ingjiniera, apo qofë edhe si letemi... Vetë mos përfol për politikë. Jo, qofë edhe si politikan, por... Jo, se e këthej mërëm. Jo, thjesht, e citova për ta nashkaluar. Gjithashtu e keni gjetur vetën në muzikë, në artë. Qëfar të thotë muzika për ju? Êshtë një loj, letemi, frëmzimi që ju e shfrydzoni sa herë ju vjen, apo është një mënyrë për tjetuar, të shmë për shbërë pjesë e juaja muzika? Jo, për tjetuar nuk është se mjetë dojnë lekë. Jo, për tjetuar në kuptimin e pasurisë shpirtërore. Pa tjetër, pa tjetër. Dhe më thënë, për mua muzika është jeta, është gjëja me bukur që egziston, krahës politikës, edhe politika është me bukur. Unë për shumë kam qënë 13 vjetë deputet, ministrë, cako, por politikën e kam jetuar si poet. Gjevahis pa ju thot një gjithë bukur në parathënën e libri tim të parë, se kam bëtuar libra me poezi, që thot Gaqo Apostoli lëkundet në tërmjet dy pove, me po fillon politika, që politika në atëko, me po fillon dhe poezia. Të dyja janë dy element që duan t'i hanë kokën njëra tjetës,
po me sa duke tot poja e poezis do të fitoj kja apostoli. Kështu që, të s'mund t'a them. E qartë, e qartë. Qishë, po du më thënë është një diçka shumë e bukur. Dhe duke sigur ka fituar poja poezis, e? Duke sigur e keni gjetur më shumë vetëm përsa ko po vazhdoni të shkruan. Me jetoj me poezin, me muzikën, me këto gjëra. Me politikën kam qenë një nga publicistët më të, që ka shkuajtur më shumë artikuj, mund numërojnë mbi 500 artikuj në gazetat ndryshme, por tani dëgjoj në një emision, që s'do të bëj reklam tani, po në përgjithësi i largojnë. I largojnë sepse më trishton. Mirë, ne do të kemi mundësi të flasim për aktivitetin, sepse shumë i rëndësishëm për atë kemi ardhur ditën e sotme, po duhet ndalem pak të bëj një pyetje kolegut. Patjetër kolege, unë jam i hapur. Duke qenë se ti në fakt i referohesh dhe në një farë kuptimi përfaqëson pak edhe pjesën artistike këtu në Mirëmëngjes Shqipëri. Do të jesh pjesë e këtij eventi? Janë emra kombinime shumë interesant me performanca të jashtëzakonshme, po aq me tituj. Pa tjetër që do t'je, Matilda, unë jam një fanatik i muzikës shqiptare, i muzikës e letë shqiptare, më ka pëlqyer gjithmonë, jam rritur duke më parë koncertet ose festivalet e fund vitit të radio televizionit shqiptar, shumicët në prej këngëve i mbaj mend përmendesh, tekstet, sigurisht nuk shkuan për të kënduar, por gjithmonë me nostalgji i rikthehem sa herë kam mundësi. Por muzikë vetëm, mos harro të ndalesh tek unë, të më marrësh dhe mua dhe të shkojmë bashkë. Patjetër, patjetër, nëse do të vish. Megjithatë, i themi mirëmëngjes edhe Lamberti Okargjiu, tani është bashkangjitur në studio. Mirëmëngjes, mirëserve. Mirëmëngjes, më falni për vonesën, për trafikun edhe punët edhe provat në orar të vona. Nuk ka problem fare. Ne po flisim me profesor Apostolin për bashkëpunimin në këtë recital, në këtë koncert të dytë recital. Sigurisht unë jam edhe me emrat e tjerë pjesëmarrës, por në e parë edhe në pikpamjen tuaj edhe si drejtues artistik edhe si pianist apo shpeshherë edhe bashkëpunimet që keni patur më herët edhe me zotin Apostoli. Si është të punosh me një grup kaq të talentuar? Të qosh për para ndoshta emocione t'ingujsh? Atëre me Gaxhon, i miq prej kohësh, miq vjetër që kemi realizu shumë gjëra, kemi faktikisht është edhe koncerti parë, ku që jetë dashurisë në tre vite më parë që është realizuar koncerti parë, tash është koncerti dytë që vjen me një, bëm vim me një diçka me disa gjëra më të veçanta, me disa gjëra më të ndryshme. Kemi tre miq të ftuar që denë në koncert tek Fuqia e Dashurisë, do jetë Irma Libohova, Armando Klogjeri dhe Emi Bogdo. Dhe formacioni im orkestral, bendi im orkestral që kemi bërë, që janë bërë një punë të mrekullueshme, domthonë një kohë të shkurtër kemi bërë diçka shumë të frytshme. Dhe në këtë koncert normalisht edhe kemi fatin që kemi edhe Irma Libo, një nga divat e muzikës shqiptare, ashtu si tepër edhe Armando Klogjeri, një zërin lirik edhe modern, dhe janë edhe disa materiale që nuk janë luajtur nëpër koncerte, janë disa risit, le themi hite botërore, që po them besoj se janë era para që luan në këtë koncert. E vërtet, por nëse i referohemi pak poshtë, thotë Gaxhi Apostoli and Friends, jemi vërtet friends apo është parë ky bashkëpunim si nevojë për të plotësuar programin artistik, zoti Apostoli? Je mik vërtet me Irmën, me Armando dhe me Emin? Sigurisht. Me Emin, Armando në njoftë nga skena, më thonë dhe ka dhe miqësërinë. Pa tjede, pa tjede. Por gjithësësi, ashtu si Luçana Bovaroti kishte friends ata që të rishte në koncert, dhe kështu që bësh me njerë, muzika të bashkon me njerë. Të bashkon, është vërtet. Kështu që... Dhe sigurisht është pare arsyeshme që në programin muzikor të luhen njësër, le themi, këngësh edhe të vetë këngëtarë, për edhe bashkëpunime apo gjëra që kanë ardhur rishtë azi për koncert? Po, faktikisht, me Apostolin kemi edhe dy krime të reja. Është një janë dy këngë të reja, është një balad dhe një për prindim qëllor që është edhe si dedikim. Një nga një materialet është kompozimi im, normalisht dhe një nga këngët e tjera është Gazmet Mullajt, kompozitorit, edhe normalisht që kemi sjell edhe këto materialet si produksioni e kemi sjell në mënyrën live, aq më tepër edhe koncerti që do mbahet nesër në amfiteatër, jemi në përgatitjet e fundit, kemi qenë edhe në prova në orare të vona, edhe me partitura dhe me patjetër gjithmonë gjërat live edhe nuk bëhet kështu. Ja thosh popullit që është falas. Këtë herë është fri hyrja, kështu që janë shumë mirë.
Bëhet qejf. Pra ditën e njëjtë në orën 20 tek amfiteatri jemi gati. Ka patur në një moment profesor që ndoshta nuk ju është përshtatur gjatë provave timbrika e njërit nga të ftuarit me atë çfarë ju pretendoni, po themi në aspektin e interpretimit. Jo, timbrika jo, un kam, do të thonë, defektet e mia, aty po që i kaloj me timbrikën. Në rregull. Timbri im është shumë i mirë, thot Lamberti. Do të thonë, por un do të thosha që është edhe një këngë shumë e dëgjuar që është Elimos Dizdarit, me të cilën ne do të hapim koncertin kur çelim bozhuret. Edhe kjo është edhe për nder të mikut tim të madh, i cili më ka futur në rrugën e muzikës me të drejtën, në mënyrë rastësore, jemi fundu, por do të këndohet për herë të parë, do të thonë një publik kaq të madh dhe në një emision kaq të madh, do thosha, për arsye sepse këndohet në original, në tekstin original. Se kur u bë atëherë, në 81-shin, me rast kur ishin revoltat e rinis kosovare, atëherë që doli kënga, u hoq nga koncerti, sepse do na akuzojnë ta për irredentizëm. Se përmendë fjala Kosovë, krahas burzhureve, po fjala Kosovë ishte aty. Kështu që do të jetë një vlerë shtuar pikërisht kjo këngë që do të performohet. Po, në mënyrën e transmetimit, ose është një koncert shumë të... Patjetër, 800 a më shumë vende janë pikërisht në amfiteatrin e Tiranës dhe sigurisht shtuar këtu dhe publiku që do ta ndjekin nëpërmjet valve të televizionit. Megjithatë, ne dimë që edhe si brez, por edhe si çka kemi parë nga televizioni që jeni dhe një le të themi fanatik i muzikës italiane, ju pëlqen shumë kam përshtypjen. I do mbës këndoj. Tani, o njërën, o tjetërën do e këndoni. Dijo, po është... O këngën hapse, ose një... është një padrejtësi që i bëhet Lamberti. Ku e ka pjanë? Ska, ja, ka pjanë, filo. Në kohët që jetoj, mu mund të shkarkoj një pjanë në telefon. Po download, po. Me ka shkuar jeta për muzikën duke kënduar a cappella. A cappella. Ka bukurin e vetë. Më rekomendo, maestro, këtë do këndon. A cappella, kush këndon? Apo këndon Celentano, më dhe no. Celentano, ok. No, ciao ragazzi, ciao, ciao ragazzi, ciao, perché no. Ridete più, ora sono qui con voi. Ciao ragazzi, ciao, ciao ragazzi, ciao. Voglio dirvi che vorrei per me tanti braccia perché finalmente potrei abbracciare tutti voi. Lo intro e koncerti, që më gjesë. Fantastike. Ta këndoshë më gjesë përgjesë të këngë, duhet të gjesë në vërë. Popullin shqiptar me qau ragazi. Qau ragazi. Dhe sigurisht, jo vetëm të zgjosh, por edhe të përmbyllësh edhe një tre orsht programit, mirë më gjesë Shqiprim, me tingujt e kësaj këngë. Dhe se ja e mbaruat. Fantastike, ditën e njëjtë mos mungoni pikërisht në amfiteatrin e liçenit të Tiranës, liçenit artificial, sigurisht do të keni mundësi të ndiqni Gaqo Apostoli and Friends në ndritimin e Lamberti Ongarxhi. Faleminderit shumë që ishit me ne sot. Ishte një kënaqësi të ju kishim në studio. Edhe sa më shumë koncerte të tilla. Se këtu jemi të gjithë të RTS-s përfshirë dhe... Pa tjetër, jemi në shtëpinë tonë. Faleminderit, edhe ndërkohë, faleminderit për gjithë shikuesit dhe dëgjuesit e Radio Tirana 1, të cilët na kanë ndjekur dhe dëgjuar me shumë vëmendje përgjatë këtyre tre orëve. Ne ju lëmë në shoqërinë e një përmbledhje me momentet më të spikatura të programit të ditës së sotme, ndërsa ju urojmë ditë mbarë, i takohemi nesër. Faleminderit shumë që na ndoqët, që jemi nesër në orën 6.